Ok, ta shi erdi momenti të fëtumit që Adisi, në fakt me thënë drejten, është e kotë me prezentu se kotë e fundit ka bo namin mër namin dhe aji është miko im Melgi Doda i tukë e mirë. Vlaj, mirë se erdhe. Qa kje? Pse e kështu si më urdhë? Jo, më s'kam gjohë burë, vetëm se po të shofë ty mje bo me shqitë. Me shit për flori këtë dolari. Me shit për flori që ke bëm dorë, vla. Se, asë për qenë? E, atë bugur, bugur, vla. E, po shiko, këte e ka marrë ka argendari miliona. Jo, po që ta dish. Jo, jo. Ta ke zhjedi, qofë se duhet gjë, qofë se duhet gjë. Po, di sa më thëja ty jashtë, këshu më thuma, këshu, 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 dhe bëjnë të vizën e vëraj. Ta shi, në e thuj para prakisht, a do kafe nga Amel Cafe, apo do pak ver nga Amor Cord Wine që e kemi gjithmonë ekskluziv me verat më të mira që sjell Sallaku Gut. E, po ku je më bu? Olco, faleminderit shumë që më ftove. Erdha këtu sa erdha, më the, haj bëjmë loj shase të myse se të bëj çan po. E, e morë vesh veti. E, po sa i lushe shan. Shan? Merë, vla. Shahun. Shahun, ne. Po. Po mos me ta morë menja nga tise. Zakonisht thonë që e luin mirë këto që kanë menë. Po kështu është problemi. Zakonisht thonë që e luin mirë këto që kanë men. Ç'të që e lu kaq mirë ti? Edhe ti je dobët. E gjithë dobët. Ue, po si ka mundësi, Allah? Ty takoj për ditë, edhe më kevo nuk ka shumë ardi ftumë, Allah. Pse? Po ku di, po ti jetë, ti jetën tate e bo lëmsh vetë. Pse? Ti vetëm lëmsh je, pse? Gjithë kohës ti je lëmsh. Pse? Zdi. Po si je lëmsh, Allah? Këshu, këshu je kriju ti, lëmsh. Gëzuar. Gëzuar. Jam lëmsh. Po mirë s'ka gjë, jam lëmsh jam për veten time. Kush më duron, duro. E, ç'a bëu atëra? Hiç. Si ke qenë? Mirë. Ç'a bëhet me këtë toksik lova, vlla? Hyn TikTok. Toksikun? Shi, shi, hyn TikTok. Goca të shu, vlla. Namin. Po ti ato shefti? Asi që nga dëshni. A dëshni, ato ke bolla, a? Gjithë bolla, ato. Po mirë, qatë qunat, me pa qunat lartë qofë. Se unë si kom pashu, që që më ke thonë ti për këto, se unë si kom pashu. Qa i jeti, a? Jak, si ka mundë si ka shit kjo kënga mozla? Po s'kush e dita, vla, se s'po dim në dashin, ne nuk jesim me logarie, bur kush bët tit, kush bët tit. Thjesht ishte një dhoj ndjesie që ishim shumë beta në studio, sidomos edhe njëri që ishte atje ke Big Brother që na nxiu jetën. Ka mund qaf Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzia i. Kupto? Edhe thjesht ishte... Ai 100% që ikë 100 milion. Ishte shumë ndjesia e Donaldit për këtë gjë. A ishte kështu gjatë gjithë kohës ne... Se Donaldi ka shkruajtur dhe tekstin, a? Po, ka shkruajtur një pjesë të mirë të tekstit këngës. Donaldi po është ndjesi, nuk ka rëndësi teksti sa është ndjesia e atij që e dha këtë gjë. Shi, duar trokitje për Donaldin, edhe na hajde me 100 milion, a? E, edhe me... Jo, jo... Me 100 milion! Jo, jo, na kene lek borç kur dojmë për reklamën. 100 milion, shive, e regjistrum këtë që ta majmë aty. 80, se ka 20%. 20% i majnë këto bankat, nuk e di qa bëjnë këto. Të vëshëja. Po s'ka që t'nimon ajo për kredi, se unë i di të gjëra. Kër t'kallon të 10 direkt. E, të shi, si ka mundësi e vla, që ti të shi e rikthy koncerteve. Pse s'ke pas dalë koncertet i vla? Të shi, pa e kuptoj fix që kom bëjë budalik shumë të mod. Pse? Që su fokusova të kjo pjesa e koncerteve. Ja njëve atë e vetin, ati leku të. Jo, ja më leku të bëbë, aty të rimenja më vëtë sharobi. Aty mërë, qa ka të keshën mërë. Qa ka të keshën që më rinë aty menja mërë. Jo, jo, mirë, po... Plan të para është pak edhe e qefi me dalë, me njerëzit, pasaj vjen leku. Po pëse s'ke dalë më për para? Po s'kam dalë, ola, se nuk e disha këtë pjesë, ola, më nxorën me zorë, dola erë në parë, u fiksova, dola pastaj. Edhe ma beso, ola, si jo unë dalë vetëm për publikun. Dalë vetëm për publikun. Jo, ma beso. Që kam njësë në unë? Dalë vetëm për publikun. Vetëm për publikun. Vetëm për atë knajsin që merë. Që edhe kjo është shumë, mas Kënajësia për publikun është fillimi. Sa të kuptosh që ka vlerë dhe leku dhe pastaj e ndan kënajësinë dhe publik edhe leku. Nami valla, Durrës, Sarandë, drejtë sa tur gjithë Shqipërinë. Tur, a? Tur. E tash i drejtën, ti je burr tash, e bëj mjep edhe i dorë emisionit. Drejtë sa lek mund të kesh fituar vetëm nga Toxic Love. Po pse më burr ke? Unë të kanë kënë emisionin me të dhënë dorë. Po burr mua se. Hajde pa. Ti japim mi. Atë kanë gjelas kanë gjel këmbë. Po tashi... Atë kanë ngrejt, atë kanë ngrejt. Tashi... Hopra! Dej tashi izat. Izat mjerë i kong. Jo, nuk thash asero si gjovë, në tash izat. O, plak, thash izat.
20.000 lekë ti si ke fitu? Ta shi o bdalli kë. Pa si dijet e burse, nështë mund t'i kem dhonë. 20, Allah. Dhe me thënë, rrit tjetri, diplomohet, shkollohet për arkitektur. Po pse unë si jam shkollohet, diplomohet, vlaj? Për të qikëti se, fillon, shali dhe ka doktoraturë e gjëra. Edhe unë jam shkollu për këtë lejgjojë. Për qëfar për shembul? Për muzikë. Pse ke marru ti shkollu? Jo, sa ka marru akoma, po shali dhe ka. A e shef, bro? Shali dhe ka, po pse orët që kam njët aty unë nuk janë shkollim? Mirë, pse ku ka lidhje. Ama dhe mos e bëj kaq serioz për Lena, por hajde. Okej, o, çao, çao, i duart rokit. O, çao, çao, çao. Tashi Allah. Tashi do kalojmë me çik, tashi ke te bashkëshortja jote Klea Huta. E përshëndesim shumë Klea në Klea Allah. Ne kemi tani tani. Tashi Allah. Të drejtën, a zieni na herë me Klea në fund. A zieni afërë në fund. Ama kam vërtet. Pse më bën pse? Po jo mos do foto në gjona kështu do më thon. Do më thonë, do e dilni me hudhra, vla, se ju mori në sysh, po a nëpë përshemë nga jeshtë të zjeni. Po mime, nësë jena perfecto, vla. Edhe zjena, edhe pajtojemi. Rëndësi ka që ne kemi një gjë shumë të madhe mes nesh, që është dashuria, vla, dhe shumë e madhe. Pjesa të tjera bëstaj në gjelet. Gjenë të shënojë këtë, shta kemi si titull të kë... Ajo, që jetë imë... Për të boca lekë kë, shënojë. Po, a i ke bot 20, pëse edhe Robi thonë që sezon e parë e kapi 30, që është e vërteta. Ha, urdo. Fa një sekundë se më kanë qunë një mesaj. Aaaa, shi sa i mirë është kështë shokojim. Shi tani, më ka qunë mu kongën tate, edhe thot mu, me një, kështu do më thëmë, vlerësim nga YouTube-i që ka dalë një kalkulator, ke bot 18.000 dolarë, kështu që ka rejtë. Unë fusë dhe koncerte, mërëna, se pra ne dola në koncerte. Edhe koncerte, që se ka dalë 18 ajo, i më falë për po, ka shku 30. O vlajt, kam thonë, hapi tjetër se kjo është mashtrim kësë, edhe neve na e nëzori që këshim bo më shumë, po ne kemi boj dërmuti. Kështë të vërtetëna. E, pash zotin o vlajt, se ku e lamë në tani, e lamë të Klea. Ta shi drejten, kush hapë më shumë rrugë nga ju të dy? Me raste më rollë, se zur se rruga është me raste. Shqitarët vdesin për këto thashe thema, da? E di, me raste, me raste. Kështu qaj pak, kuj pak. Edhe unë, do njëherë Klea, s'ka lidhe ku shap rrugë. Më shumë që themë, më shumë thotë direkt, më falj. Lidhe ka ku shaj gje. Hajt le, më falj. Jo, për më falj, valla jam më shpejt unë se sa Klea. Vë! Papa. Janko, Janko, kote funit, pse kote funit e kam gjuhu nga shumë, du me thonë që hapin krabura të burë, si ka mundësi? Se përta i është burri, a i du të tapi kra, po sape kra si e burë. Bravo, bravo, bravo! E kësha me nukë, po është i zju të qeni, nuk është së zdi pas dhe. O, vlaj, po s'du të mërë me tronin e grusë përta. E, bëllaj mërë, vlaj. E, të shi, kush është zakoni jotë më i keqë? Do më thëmë, vesi më i keqë e ti ke, si Elgit. Iko dhe kjo. A kam... Vesi me i keshë ti kesi git. Jam qik impulsiv shumë. Si natyr? Po, si natyr, sidomos me padrecit. Revoltohesh direkt, e kam të nëre. Bandi e ke nëzirë edhe një dy postimet i plak, sidomos këshu për këto... Jo, mos përmen. Jo, nuk përmen, jo. Nuk përmen, unë jo, po revoltohesh direkt, do me thëmë. Revoltohem, po, në gjërat që s'kan lidhje, në gjërat që s'kan lidhje me jetën, revoltohem shumë shpejt dhe impulsivitetin e kam shumë të pakontrolushëm dhe duhet ta fillet ta kontroloj pak, se s... Nuk e ke të rëzit. Po vesi me i keqi Kleas. Ne, ja këshu gela dhe unë i agrëm pytën. Vesi me i keqi Kleas. Vesi me i keqa, atë e këtu më thonë e ka... Nuk falë kolaj. Nuk falë kolaj? E kanë gjithë gocët e qështë më të. E kanë, e kanë! Ajo e ka me dozë të shtume shumë. Këshumë, në nivel... E ka liqë, haj. Ta kuptoj vlaj jatë, që më kemë më këtu. Ta kuptoj mërë, ta kuptoj mërë! Ta shi... Asë më këthom një dhe... Po ne, ne, nuk ashtu. Ta shi, drejten, a ka pas në i bashkëpunim për shemut që ta ka propozu dikush, edhe se ke bo për shemut... Jo, s'ka shantë. As nga unë, as unë për Klejan dhe as Kleja për mund... Drejten, nuk i keni fare këto... Nuk ka shantë sepse ne dy e kemi njofë njëri tjetërin artista. Nuk kemi njofë njëri që punodhe me hidraulik, tjetëri e shua dhe u bom artista kur... Jo. Edhe si kur t'ishte këshu, si shpo themu, nuk ka as një loj arsye pëse duhet të kufizem njëri tjetërin për gjëra që nuk ka lidhje, për dhe i sa këna po këtë lejgjoje. Jemi këtu ku jemi, thjesht
gjithë shkenca dhe gjithë gjëja është që a ja vlen ta bëj unë këtë gjën. Në qoftë se ja vlen ta bëj ose Kleja ose unë ta bëj këtë lloj gjëje, sigurisht do ta bëjmë, se ajo është aktore, unë jam këngëtar. Jo, producent. Çikur kara pandemia, plak e ke vënë res nga që mungon. Unë nuk e di valla, ke pa, nga pandemia që ka ra, dhe deri tash i kam fituar më shumë se sa kur s'ka qenë pandemia. Pse s'ka ndikuar fare pandemia fare. Plak në Po ta them, unë kam pas suksesin më të madh. Ka... Pa do pushosh tash të flas unë apo do flasësh ti? Fol. Fol valla, po ja ke drejt ki, ke drejt. Po tash unë po them një gjë tash ti, nga pandemia që nga kënga larg që e diti se si si punët. Që nga kënga larg që u shit në pandemi dhe gjithë viti ka qenë më i suksesshëm se çdo vit tjetër që në fillimin e karrierës time. Ti je shtë çuditshme. Thjesht ka qenë një çështje fokusi. Që unë nuk isha fokusuar tek këto gjërash. Isha fokusuar thjesht për të qenë ai mbrapa kuintave, për të punuar, për të qenë aty, s'më intereson as koncerti, s'më intereson as çdo gjëje. Domethënë më shumë ke dhënë materiale për të tjerë. Po, thjesht ka qenë çështje fokusi, sa për të fut. Tash që jam fut, flasim. Upgrade. Lean back, aha, na li. E, plak, po është e çuditshme tash ti po e shef që ka i fukarallik tregu shqiptar, si shpjegohet kjo se nga pandemia? Nga në çfarë? Domethënë, me ta thon drejtën, kot e fundit muzik i vetmi që ka bë hire që qen ti. Me thon drejtën tash. Po ja tash ka pasur burr tash se ai tregu, a di si ka marr tregu? Olco, ai artist që merr fund për një vit, ai nuk është s'ka bosi gjovlla. Qofse merr fund për një vit që ka qen pandemi dhe ai nuk ka ditë menaxhuar çdo lloj gjëje që shko të burr, s'ka tru. O jo vëlla, po para pandemisë ti ai ke pas pa viewsat shqiptar si kanë qenë? 30 milion, 44 milion për 4 orë. Ka filluar mi ora ku vidi dhe viewsa vëlla në spital. E, tashi si shpjegohet kjo punë vëlla? Domethënë pse ka rënë kjo? Ky fukaralliku te artistë shqiptar. Nuk ka prodhim apo nuk? Deri para se un me Toxic Love të godisja mi fjalë këtë lloj gjëje, që s'ma kishte marrë menja kur me thonë drejtën. Edhe unë kishte raste që paragjykoja dika, që bën, s'bën klikime, bën, s'bën klikime. Në rastin që më ndodhi vetë, edhe s'besoj që ma ka futë vetë që ka blej klikime, a kupto? Them që realisht janë disa gjëra të mundshme që mund ndodhin. Por ka më shumë gjëra të pamundshme se sa të mundshme. Gjëra që po ti shohësh nuk janë të mundura. Nuk mundesh dot. Shkosh deri në ato. Po për këto viewsat për shembull. Po në çdo lloj gjëje, në çdo lloj gjëje tash është bën marketing, çdo lloj gjëje. Nuk mundemi dot ne të gjykojmë asnjë lloj njeriu, thjesht kjo është një gjë që është. Po tani ti si producent i njeh fëbur, tash i blen viewsa këtu apo nuk blen? Po blen as i blen viewsa, por s'po mohoj që blen views, që s'po blen njëri viewsa. Blen viewsa më kam, mos e bëj sikur morë vesh për të parë burr. Se deri dje më fosha mu, ka blen ky, ka blen ky, ka blen ky. Ora, se s'keli, s'po bëjmë më apet bërët parë me t'ju në sotër. Zotë i ma të s'besohë që e faktë. Ti më gjësi në lista në bërë. Pa një më zëmë një një mra, se... Zotë i ma... Do t'a mëllë e në gjësi në bërë. El gjithë e ti... Zotë... A, në besohë kjo. A, tashi më mori rrodha mua betit gjenda, nuk dojë bëjmë sa pyqe, se... Tashi kështë se një si giti, orë tashi drejten, a e zonë një nga këngëtarët shqiptarti që nuk flet domethënë. Troç. Çfarë patë një firmari që jam zon vlla, po ma do që domethënë jam zon. Që nuk jam zon, po prita of. E lash. Iku e lashën. E lash s'flas më, iku më rrisim më betë. Jam zon vlla, po ato që jam zon nuk kanë qenë këngëtar. Pse gjithë ka pas raste për shembull që të kanë ardhur për kongë dhe po, i kanë zier jashtë. Po pas raste, po se un kam qenë fillimet e mia, do bosh anaj lek në gjob. Po. Do bosh kompromise me çdo lloj njeriu vëlla, se duan ta lek. Ti je emër. Çe që e kanë zier ka studio vëlla. Jo vëlla, ç'i dobur se u jep vlera kot. Ç'të do ta bësh? Po të paktën kjo na mjafton ne. Nuk kam zier njerë nga studio s'kam zier asnjëri, jam zon. Jam zon se më kanë bë pa drejtësi. Po me ato që jam zon, kanë qenë thjesht nuk kanë qenë këngëtar. Thjesht u dukshin sikur ishin këngëtar në Milet, po s'ka qenë këngëtar. E kuptoj, domethënë sot ti nëse vjen një pa talentum që thot për shembull, un kam jo, s'ka shans. 15000 euro për ikon. 20. Shqyr që në jetën time shqyr që e arrita këtë ditë.
që nuk ke nevojë domethënë. Kët kompromis mos ta bëjmë, po nuk po sepse ka qenë, unë kam bërë kët kompromis, nuk kupton që s'e kam bërë. E kam bërë kur kam pas nevojë për gjërat sepse nuk kena lind me miliardat aty. Kena pas nevojën, e kena bërë. Shqyrë dhe gjithmonë jam lut për këtë lloj gjëje që të arrij këtë lloj stadi, sa mos fus njerëj të patalentuar studio, që unë të shkatërrohem nga nervat. Sepse është kur është emri im loj, nuk du me ditë për asë njëri në botë. Për asë njëri në botë kur është emri im loj. Artist tjetëri. Jo artist, ma jo, është me men. Se artist. Me men, aha, aha, është i be. Erë dhe ti, esë dhe ty. E le, le. Pra netë kam thonë si s'bëj kom këmot ju. S'bëj më kom mu? Po ti e i fik, ty të kom... Vje kishë, vje aty t'ja plekët. Ta shi një miku joni për bashkët. E kam seriozisht tani. Një miku joni për bashkët, me origjinë nga Korça. Më ka thonë të lutem, kur t'vjerë Elgiti, du t'i bësh i pyetje. A është e vërtet që ti kur los domino, i të shmen kretë komshit? Ta shi... Ta shi të drejtët! Ja, ta shi të dhejmë, Unë e kam shumë qef Loni Dominos, si që kam dhe shamë që ke dhe ti qef, që janë apull komplet. Por, jo, vetëm kur kam nuk bërtas shumë, por kur kam kundërshtarë që fillojnë më ngacmojnë, pastaj po. Fillojnë bërtet. Bërtet. E përshëndet shumë efti në gjenit. E di, e di. Efti! A di që ishte? Love you! Se po më thotë dhe sot. Emo, dhe shkojsh të ajo. Po ku di unë nga Korça. Efti! Sa i mirë është ai Efti, e kam shumë qef atë Efti. E kam shumë qef kështu si njëri. Mos keq kuptohemi. Elgit, na thuj një nga programe televizive që ti nuk e ndjek asnjëherë, që nuk të pëlqen. Një nga programe televizive që nuk... Olc, tash ne dim shumë mirë që nuk mundemi dot të ndjekim te televizor. Absolutisht. Edhe nuk mundemi të tulemi dot që ndjekim filan. Biles, biles, është një emision të shi që unë ndjek vetëm prej Donaldit. Se për gjithë tjetër nuk e ndjek. Kurse emisionet e tjera s'na bje për me ndjek, asë lloj gjëje. Vetëm prej Donaldit, pëse aty ka super figura. Po, di më vla, po them prej Donaldit, dumë, pëse se shka ka aty mrena, s'mi të rëso s'një. Sa i lezet, se e kisha pytjen tjetër direk, kush është... Dhe më thënë, i preferum i jotë në Big Brother VIP dhe, që përgjigjen e morëm, dhe aji që nuk pëlqef fare në Big Brother VIP, drejtëm. Da që ku mund përgjigjen? Shënojnë i cikëtë. Hama, ha! Pe, po, gjithë në burë nuk më pëlqenë, përveç Donaldi që më pëlqenë. As njësë më pëlqenë. E tha. Që dobu? Vla. Në kanë morë dhe erëzë, në të ju purë. Artistat. Si, si. Ne, hajtë, të vrasim. Ja, ja, si të jam, man. Mase, e ketë registru me, bra, vazhdo. Apo dalon. E ketë, dalon, se kam thonë. Ti, Vla, duhet a marrësh me Terezi, se që ta dish ti në sa po kemi fillu intervjistë. Ska problema, da, qa kjeti? E kem marrë me Terezi, apo? E kem marrë dhe këtë në dorë, në rajku kem. A, të shish, qa kemi harru në se e kësha shënu. Kë kem marrë aty mbretin. Ta shi, se i pas kam qënu me telefon këto vla, këto mi ka shënu gazetarja, këto tjerët i kam veç, këse kemi dhe gazetarja këtu shtatë. O, jepi bë se veç lafe ke bre, do të dalësh në temë, o bura, mos të i bjek nuk. Ta shi. Jepi se, më regull jeti, kam ardhën këtu? Je ke myllë. Hec ti, vazhdo. Kridin si e kam. O, zotë. Aje? Amën. Për zotin e ollë, së po ta themi gjo me gjithë ndjeshëmërinë e zemës. Tani që po e kuptoj, po kuptoj një gjë që s'pas kam jetu asi lloj gjëje. Nuk pas kam jetu, Olës, po nuk pas kam jetu asi një lloj emocioni, asi një lloj gjëje është... Nuk e di. Të thëm. Vërtet, kështu do më thënë... Dhe ta sugjeroj dhe ti. Sugjero? Va, të bësh një fëmijë. Do t'a bëj një me kismet zotit, po... A ti rritu jërë dhe, të mëse ne bonë. Si ma the, edhe këtë ma thamër, edhe këtë ma thamër. E, sot në nëzore, bojë në emision në vla, kush ka fujë? Po vla, e në shok, a e në shok në gusht. E në shok gusht. Do pranër zëllë i gjojë, më kësia tu, më po të pranër zëllë i gjojë. Marroj mua beti. Ka marroj filmi. Madje që ta dini ju, giti që e ka mik,
Giti është i vetmi që se ka pa farë skaletën, është e vërteta për drejten. Po për zotën e madhë. Se ka pa farë skaletën, i kap gjithë pytjet mijat. Madje, nuk e dim nëse vazhdo pjesa tjetë. Sepse nuk ka kuptim që unë e di që ti s'mund bësh një gaf të modhe, se... Ja! Që jena shok, jena shok, ha? Ta është i drejten, a i ndrona e pampersat e cunit? A, man. Kam bo një gabim shumë të madhë një që se kam dru kur. Ta, talësht ti? Për zotin. E diom se se kem dru. Jo, kam bo, po ta them, le mo se zgjat mo, ta thash, kam bo një gabim shumë të madhë një që se kam dru kur. Pse? Se duhet e kësha ndru. Edhe po t'jap fjaren që nga sot dhe e ndruj. Talësht ti? Vla, pa di që am kanë thonë mu? Nuk ka lidhje ma të bukur me fëmin se sa ti ndrosh pampersat. Ta shi, mu më kanë thonë që... Mos, ka kanë rejtë. Era e asaj gjës, e bebit, sidomos, është erë gjendjet fikti. Përveç e saj, vla, po them me intereson më shumë lidhja me fëmin tim, se sa era e gjendjes e parfumit që nxerra ai. Kridi! Okej, okay, kemi lona i gjot tjetër para intervistës? Tjedi. Jo. A, cila nga këngët e tua ka më shumë qef Kridi? Parajsa me Albanin, parajsa një. Me Alban Skënderaj? Po, aty është shkatrohet komplet. Vdes? Po, kurse ka qef atë këngë, kurse ka qef atë këngë, kurse ka qef atë këngë. Ta shi drejtën ti vetë, mes parajsës dhe me dhe këngës me Noizin, kësë zjedhë? Oj... Cika, cika. Po si ndaj do të bursa e pjesë, për vetë faktin që parajsa me njëshin apo me dyshin? Se do vlerësoj këngën që ka esë më shumë. Ja, ja, ti i ke nxerë për jera. Me dyshin, qofë se me dyshin ka esë më shumë kënga me Noizin, edhe momenti që hodhe me Albani nuk ishte momenti dur, ndoshta e gjës, por përderisa ka esë më shumë, ajo gjëja do thotë që është më... Artistlik ka më shumë me Albanin. E, kuptoj. Sepse Albani është kujdes për tekstin... Do më thënë ti vetë zjedhë më shumë këngën me Albanin. Jo, unë jam mes Noizet dhe Albanit, unë jam në qëndër. Nuk jam as Albani, as Noizi. Unë jam e i mesit që... Pa hama zi dhe njësi s'ta morin për keshë burë. Po se i kam të dyja, mos t'a marin për keshë burë. Po jam i mesit më burë se kam bë këngë dhe me Noizin dhe me Albanin. Po zi dhe më një më burë këtë. Po nuk e zi dhe dot, mos e kam bë me të dy. Nuk mund zi dhe dot. Jam a i qëndrës që preferoj dhe Noizin edhe Albanin. Dhe kam bërë këtë këngën Toxic Love që janë të dy bashkë. E kuptoj. Mirë pra, qofse nuk e zgjodhe tashi, jam i bindur që do ta zgjedhësh me speca. Po jo, më nuk ka lidhje me oroc, nuk kam problemun me zgjedh k. Po një këngë ti e ke më qef bur nga këto dyja, një që e ke më qef. Ti vet personalisht vëlla. Thuaj. Okej, okay, parajsa një, po them. Parajsa një që e ka më qef. Këngës me Noizin. Po sepse janë të dy e njëzoj më. O po them, ma kraso me këngën parajsa një, po them që kam më qef parajsa një. Kurse me këto dyja janë aty aty. Apo ta zjedh më burse, po ta zjedh. Yes, me parajsa... Po më thu dyshin. Unë du, dyshin apo këngën me Noizin. Mos unë nga tro, edhe njerë. Unë nuk kam problem emrash Noizin apo Albanin. Unë po them, kënga parajsa një, edhe sa, unë e zjedh para zhë këngën që kam bë bashkëpunim, atë këngë. Unë këtë po them, po s'po më kuptoti se kur fletë shumë... Se ma menjë. Se t'ka ra dhe puplat, një nga puplat e ke fullon t'u i gjëshkrujnë. Ha, të shim gjëmë unë. Kjo është super pupil e bua. Po pra se t'ka ra puplat, pra ne po them. Këtë o sakrifikuj gjelë që ta dishti, mos e shumë këtë më këtë. Gjelë si puna jote. I gjelë si puna ime. Ta shi ti vla me stomakun si e sot, drejten. Po se dhjeve të shofi, më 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 Duke ngrën darë ka dreka, e diti. Po, asjerë s'ke thonë, pas për herë i ka pagu i tunë, asjerë. Përveç asaj. Shqipemi pas taj me Ship Game. E kemi sjellë shurë, i si tonën.